territori shqiptar për ditën e diel, parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me vranësira dhe reshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 23 gradë Celsius. Era do të fryjë nga kuadrati veriut me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 13 deri në 23 gradë Celsius. Kukës, 8 deri në 14 gradë. Peshkopi, 12 deri në 18 gradë. Tiranë, 15 deri në 22 gradë Celsius. Durrës, 16 deri në 20 gradë. Kavaj, 16 deri në 21 gradë. Elbasan, 12 deri në 22 gradë Celsius. Berat, 12 deri në 20 gradë. Korç, 6 deri në 14 gradë. Vlorë, 15 deri në 20 gradë Celsius. Gjirokastër, 12 deri në 18 gradë. Sarandë, 12 deri në 17 gradë Celsius.